ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عن عبر. أصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبع فضاهم بإحسان إلى يوم الدين. Falënderimi të konë Allahut të gjelar, i vetëmi që meriton të adhurohet, El Ma'budu Bil Haq, Allahut të gjelar. Falënderim që në ka bo pjestar të kësej feje, e cila është feje e vetëme e pranuar. Pastaj salat edhe selam nga thelësia e shpirtit dhe nga mbrendia e zemrës tonë të pastër, insha Allah tane, i dërgojmë salavate edukatorit tonë suprem, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokve, fëmijëve, dhe atyre të cilët e kanë ndihmuar në momentet e vështira, dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij sa të ekzistojë jeta në këtë nënqiell. Pastaj posaçërisht ju përshëndesim juve në përshëndetjen islame, në përshëndetjen e banorëve të xhenetit, e cila është Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum salam. Hoxhallarët e din se marrja e selamit është farzi kifaja, po? Aleikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dhe ne është sunet që gjërat të bëhen tet, apo? Dhe atër i bëjmë tri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa rahmetullahi wa barakatuh. Falenderojmë organizatorët, Allah i shpërbleft, Allah i ndihmoft në studimet e tyre, Allah i forcoft në obligimin e tyre i cili i pret në ardhëmëri. Unë, para sa viteve, kur kam qenë student në atë kohë, që kam qenë vitet më të lumtura, por ata hoxhallarët para neve, të cilët e mbo para Ahmet, Allah i shpërbleft, insha Allah, dëgjonja se kishim paston pak më parë se të shkoj ne si studentës të kthehemi në vendin tonë, ka sa të ishte në fuqi komunizmi, ato hoxhallarët kërë kanë pasë e medreset janë mbyllë dhe hoxhallarë së podalin, kishim pas dërt dhe ju kishim paston gjemadve që ne hoxhallarët pashkojmë islamin të trojë dhe të zbehet, se sistemi nuk në lejon me hapë medrese, me punume, me përhapë fejën e kështu në ratë. Mirë po, pasi që pastaj u leju rruga për studime në vendet e jashtme, po atër ishte në forum Kajroja, ku shumica e studente ishe në Kajro, dhe me këthesën e generatës parë, e pasaj të ditës e kështu në ratë, ata fillum të qetësohen shpirtërisht dhe të thojnë elhamdulillah që feja përsëri dhe të vazhdoj në të troje, pra janë për t'i falenderu për këtë gajlosje që kanë patur ata për fejë në troje të tonë, e tash ne si generat pas tyre nuk shqetsohemi si kur ata, nga se tash gjendja ka ndryshu, elhamdulillah, kemi medresën tonë, kemi medresën tjetër tonën në Prishtinë, kemi medreset tjetër në Sarajevë, kemi medreset tjera, tashën apër medreset edhe për vajzë, edhe për fejmëna që se kanë pasur ata këtë begati, dhe t'jemi mirë njohës, sa Allahu Dhul Gjelal thot, ju edhin mirë, wa emma bi ni'met i rabbike fa hadith. Të mirët dhe dhunti të Allahu Dhul Gjelal përmendi, pra jemi të obliguar të përmendi këto mirësi. Pra këto vlezër, këto ishë nëzansa të medreses tonë, sot organizojnë, kanë bërë një punë shumë të madhe, që janë bërë shkaktarë ne për të pak shumë mësë afrëmi, se me një numër të konsiderushëm, jemi taku edhe në harem, nga se ki vendu shi cili në takon, në bashkon, në knaqën, në gëzon, po janë ki rast është edhe mëj voliqëm që ne të shifemi mësë afrëmi. Pra ndaj, nuk kam dërmend me mbajt një gjera, asë që është rasti, falenderit të gjithë ta, vlezit të cilët të folën më parë, Allah i shpërblefët, edhe njëherë lusim Allah Dhul Gjelal që të në bashkoj në këtë rrugë të mbarë të në forcoj, e në fund në Xhennetul Firdaus të në takoj në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me shokët e ti,
Mendojmë të gjithë ato që kontribuojnë për mirëmbajtjen e kësaj feje, edhe pse kjo është e garantuar nga Allahu Xhelal, por ato që kontribuojnë me siguri shpërblimet e banorëve të Allahut. Subhanallahu ve teala. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Nuk po duhet me tatuë as ajete as hadithe, po duhet me unë disa pika të cilat i kemi të përbashkëta. Mos po lërë kjo, po duhet me përmend një çështje që në fejën krishtere, pas që nga dvejnë ku jetojnë atje, shumisa në krishtere nga muslimat janë pak ma pak, ato e ka një myti që kanë me hinë gjenet se e kanë bo kurban Isa në Alisera. Edhe Isa, ketë ato gabime taj i lamë. A e dini këtë punë? Që shtu e kam kështë e thërë, më lëbërë, se po keshë. Dësa, na muslimant, nuk kena Isa, kena Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ai e ka bo një doa këtë në Medine, e dy sejnë e ka pranu Allahi, tretën se ka pranu. Dyja ka pranu, ama tretën nuk e ka pranu. Ashtë një vendit të mesgjit i gjatë, ashtë një 800 metra lakë i gjamiës për Amiri sallallahu alaihi wasallam, ashtë një gjamië bukur atje ndresht, e ka historinë e vete e gjamië. Mas për herë ka po duho ka thonë o Zotë, mos ma shkatro këtë umetin tem për me një herë, me da një smuje, me da një kolera, me da një tifusa, me da një sida, shka ka smuje në përdu njënë. Ja ka pranu Allah i duhoja, e para. E dyta ka po duho ka thonë o Zotë, mos të ma shkatro umetin tem, su kur shkaj ke shkatru e umetin e Nuhit a.s. me tufan, me përmbysje. Edhe këta e ka pranu Allahu Gjellar, e pastaj e ka bo një doa tjetër, ka thonë, o Zot, bane që mos përqohet umeti jem me zveti. Mos përqohet umeti jem me zveti, po për fatë kesh, këta Allahu nga për ka pranu, ashtu që na hozëllar që kemi arë të në haqë, A pëtëm, këto e lëhamdajna këtë bashkë, po anëgje, kërë këthejmë në venet tonë, a pëtëm, ndojna me pajnë një qepi. E shalë Allahi, në e falë gabime, pëse se kja është të pligin njënë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të bon duha, ama që Allahi që ka pranu këtë duha e kalon, ndorën tonë, që na më bashku, vetë me më bashku. E bashkë për ato syve që i kemi këtë problem, e odhën me ndoj që ki problem rrëdhë prej neve studentave që i kemi krydu të këtë universitet këtu, që i kolemi këthije në përvenjët tona, dhe kemi fillu punën e davetit, ndoshta nuk kemi mujtë me uxhetet me hoxhëllarët e tonë të cilët janë në mejdan, duke ju kallëzua të këve hadithe, duke kallëzua ajete, duke ju kallëzua që i se dinë dinë ato, që veç na e dinë edhe kërë përshetet nuk e dinë. Edhe ajo e ka bohen që shumica e vaznive të cilët zonë peshqin, si ku shka e fadu të të ismetit, dhe të të kam një mendim, ndoshta jo sa duhet të mirë për Universitetin Islamik, se këtu do të dalin rebelja. Dhe të gjohë gjëllë ataman, për dalin të të shënëton Bin Ladena. Ashtu që këtë i mitë, ndoshta nasë këna mujtë në drejtu, po i mbetë të juve, dhe të të ju si student që ka jeni këtu, shalë Allahu jep të mira, edhe përmisoni këtë i mitë tonë, të cilin së këna mujtë në me drejtu, shalë Allahu me drejton. Se një apë i pengamereve të fortë, Kër më kita orë të hudhudi, që shka thonë? Ka thonë, ma lije, ma era, hudhuda. Ha? Dhe tëtë e ka fajsu vetë vetë, jë shpendi. Ka thonë, shka ka mune që nuk pishon hudhudin. A gabimi a thonë të hudhudin, nuk a thonë të Zekeria, a.s. Të Sulemoni, falë. Ashtu që shumë gabime, dhe tëtë janë të na, dhe të mi pranu ato gabime, që allë Allah në drejtonë, mas për herë njërë. Por, Tjetra është ka e shofë si gabim, dhe të si student, mas ketë këtë taj punët madhe që ka e keni bojnë, shalë Allahu i shpërten, se në ta një punë e vogën, dhe thët me të buë këtë gjëmat këto, edhe këto haqëllam. Mendoj që ato thinit këtë në i bani, a është mirë me në kadzu, shka keni me në kadzu? A keni me në kadzu e mesetit të uhidit, a takidis, a da një prezentim të mirë të bukur që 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 patë dhe të haremit, edhe na, dhe të të kishmi pa prezentimin e ju, edhe kishmi menue, po baj ka me shku, apo s'po baj ka me shku. Se nëse nuk në kalzoni se qa keni me fulë këtu, unë atër e pinë hotel me ndohë në thamë, për dhe shkone shkojnë atë të bimin atje, dhe të një budalë këtu mbrano, e si të mranoj atër e une janë filan fisteki, nuk lejoj që i kushit cili halos, ka më rinje, më bot i kushit, dhe tëtë me më kalzu e mund të jasë, ose më kalzu dhe tëtë me sjetë. Nësa e dy të shkapullu, dhe tëtë si këshimë një apo juve, unë një student
këtë Kosovë Masudi mi ashtu edhe një anë, qëtër mi nërmohet e Shqipëri, a këtër më bënë tri, më bënë shalën një nga, vitër. Si pas asaj nga të mëllë zikëran që e përmejnë vitërin. Ndërsa e treta, atë hutbën e mirë të cilën e kështë pregatitën, për të cilën hutbë, Allah alem më zbajnë këllë bimë, më kujton, me ndoj që hajdo s'ke përri qatë rangë edhe qatë nivel, por me konsultimin e vlasnive, më rrihen gjona, shka nuk e kajnë njëri dhe reqen e vetë, po kur konsultohet me vlasnit, dhe të të mërim. Ishte hutbë e shumë e mrekullueshme, kisha preferu që me bon fotokopë dhe me në shpërndohë a zëllarë, se e bojnë ka një ders, ku të temi të gjamit e tona. Nëse ku kështu ke ban, jam i sigur që më lëmë tuk që e ban këtë ders. Ajo shka ma të e për në gizon, ajo shka ma të e për në gizon, ki të bitë një këtë për të në zëllarë këtu, të cilët këtë kemi alë për një që dhe, me shku, me vizitu, dhe thëtë, bejtë Allah, inshallah Allah, në ekranan, në lutje tona, por, një këshim mas për herë vetit, po masa një rektinë të vlaznive, të cilë se cili mas veti i ka mas pak i ka një 40 veta apo 50 veta, me për jashtim të smetit, që e ka veç vetë vetin edhe këto dy shokët e vlavin e vetë. Këto që e të kejtë shumica këtu të tëtë, kanë mas veti apo të në hozëllor, edhe kanë mas veti të tëtë haqilir, i kësha porosi, a jo ashtë të tëndër, a e pranojnë këtë porosi apo nuk e pranojnë, që sat ma te për që të kanë mundësi me shfridzue udhëtimin e haqit që me i bojnë të rëbije haqilirë. Që s'pa këmbile me jamësue meselet e abdestit, me jamësue meselet e namazit, me jamësue meselet e uljes me qëdisit edhe gjona tjera. Pse? Që me aletu na dhe të vetit punën nese për të këthehemi në Maqedoni. Për shka? Se nëse qaj haqia akon të funi i derës, për atasive që i ka orë dhe i ka po që të vene, nese kanë beqitë në kryet vene. E nëse ajt nuk ka bojnë, tërbit në këtë rrëthim, ne e sërë mos kemi pas shansa me bon tërbije asesi. E për këtë qështje, mendimi e mashtë, e përton që sa ma tepër na shkazojnë a peshqi, kështë me menu që ishtë me bon dhe të fabrikat peshqire, për që të peshqi që kekin a zonën, se si cili ka orëseve për t'i kujna për neve, në haqë që s'paku, bile që të meselit, të cilat janë shumë transishme, dhe të jetën e tinëve, që ne e sërë për këthehen në përvenet e to në haqilirë, e ta morën atë pozitën e vetë kërë të meritojnë, dhe thotë me basë një respekt në e rëzëllarëve dhe me ditë se kush ka drejtë me folë për këtë dinë dhe kush nuk ka drejtë me folë. Edhe aje e fundit që ka ma te për më drengosë, që ka më lozikrajë përmendje dhe tha, ato rëzëllarëve më pashëm e kanë pasë dertë, janë drengosën, a ka me pasë kush me kapë këtë dinë në vendë tonë. Unë e sot nuk për drengosëna, që a ka me pas kush me kapë këtë dinë, po për brengosëna që ka me në alë puna më luftu njani me tjetërin, përshka, për atë syrë se nuk po ulemi edhe me i ledzu ajetet edhe hadithet, që ashtë që ka ledzuë Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem dhe shokët e vetë, po ulemi edhe po i komentojna që ashtë që po në kona neve edhe që ashtë që po frinë era. Edhe po shokët në kohën e fundit dhe të shumë rrima, të cilat rrima edhe njerëzit të cilat janë majhë minë në dunjo, të cilat të tëtë eshë, kanë shkri pasunin e vete që ki din me hecë për para, që ma në fund me janë gjitën lagopi të qafirë. E bërë për deta, po këtan, a shumë ram kër një njeri e ka sakrifiku jetën e vete, mas në antin me ta qafirë, në shalë Allah dhe dhe gjelarë në të këtan, krejtë. Pra të zhje, bra, janë të momente të haqit kërë. Allahu dhul gjelar që shkallë në hadithet e tina zbret në pjesën e qjellit dënjojës e thot a ka ku shka ban doa e ta përmej doajnë e tina e të bojnë a doa të gjithë së bashku që Allahu me nëjë drejtu e gjendjen të orë me nëjë zbut zemra tona me nëjë shtim vazë në të këtë mesin ton me nëjë largu e prej qasaj përqarjes të cilën nuk ja ka pranue Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për nëse na këtë bojnë a bashkë doa dhe përdojnë për katë punë inshallah Allahu dhul gjelal e pranën këtë lutje. Nuk kisha për që dhe më ju randuë, pas të ju pas kolegët e mi, po kisha dëshirë dhe që me tregu një brengë, apo një dhe, i cili në shumë i në të shumë e borë të me në dëgju, e ndështë të pak e kemi pështirë, po besoj se këto është një në vjetë, apo në 5 vjetë, varësi shkush sa shpesh vjetë në aqë, e do të kemi një sabo se të kalim të qasë të të mire, inshallah. Unë një dit isha duke lezu një libër, edhe ai libër e fillonte faqen e parë një tregim.
tërgimi në kohë shumë i gjatë, por është interesant. Edhe kjo vlen për çdo musliman, duke fillu për atyre që janë haxhallar e deri taj që është gjemat i thjeshtë. Ishin kam dy njerëzi me një anije, dy shokë. Edhe udhëtimi në anije për herë të parë interesant. Edhe njëri prej tyre ishte afru te fundi i anijes për me shiku bukuritë e detit, qiellin e pastër dhe kështu me radhë. Në moment caktuar vjen një val e dridh anijen dhe ky bjerr prej anijes në detin. Normalisht nuk dinte me notu edhe fillojnë të fundoset, të ngulfatet në ujë. Shoku i vet s'kishte guxim me dalë me i ndihmu. A i dinte natë, po s'kishte guxim. Njoni ishte në qështë anijes, kur e pas e ki ranë detin dhe për vdes, kcej pa prit, i edhe arshoj atë, do thotë, për shpëtim, e mori me veti edhe shpëtoj, e kthej në anije, edhe shpëtë e veni vetë ku ishte dhumejt. Ki kur shpëtoj se e pa vdekjen në sy, edhe e pa se është shumë keqë duke vdek, kur u pastru e u kthjell, tha kush, kush koja e që më shpëtoj. A i thot qeqët i përrin në qosh, dhe ose punit ma dhe punën e jadha, shërbimin, kontributin edhe përrin indiferent në qosh. Shkoj edhe i tha, Allahu të shpërblef, Allahu të paguit, nuk di se me qka duhet me të paguit për me shpërbit se për shpëtove jetën. Tha, kur një sen nuk duhet, shti me mdo mu për farendrim edhe për njohje, tha vesh një sen për ta tha. Tha ndarë edhe me ndonë, a vlen me vazhdu ti me jetue, edhe a ke me bondë një vepër që ka me pagujt vazhdimin e jetës tonë. Shumë herë njetë, duhet me aparashu këtë pyrje vetë vetës, val, a imi të e pagujt na, me punët e tona, me vepër tona, faktin që vazhdojnë me jetu në bitokë. Thotë Allah në Kur'an, këntëm khejra ummetin, u khrijet lin nasë, të emurune bil marufi, vë të nëhona anil munkeri, vë të uminune billah. Jeni umeti ma i mirë që keni darë fëtyr tokës, urdhërani në të mirë, dhe darëni nga keqa dhe besoni në Allah. Me iman edhe pun, ka mundësi me arsitu eksistimin ton. Me debeli dhe pafësi, e dëshmojmë të kundër tënë, se na jemi një zero, në mesin e shumë zerove që s'ka në vlerë. Thotë për nga meri së Allahu a.s. Allahumme, Inni a'udhu bike min al-'ajzi wal-kasal, pa Allah, rrujëm nga paaftësia dhe ndërmëria. Dhe për fond, Allah i shpërblef të student që bëhen shkak për të grumbullu në këtë vend, student që gjiten në vendet më të mirë, që marrin mësime nga burimet e pasat të islamit, jetojnë në ambient shumë të avancuar fetar dhe imanor, Zoti u dhash suksese studimet e veta, u dhash hajër dhe bereqet, dhe i rujt nga çdo e keqe, nga mësyshi atyre që kanë mësysh edhe shërri atyre që kanë shërë. Wallahu ta'ala alam, assalamu alaikum wa rahmatullah. أطوادا شدا أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حقق للشعب مرا للشعب مرا ليكن يومك للشعب مدادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شدا أنت يا ملهم شعب أن يمر وعشتك حققت للشعب مرا للشعب مرا زايد الخيرة سلعا وشمالا وجنوبا ونجودا وغرابا جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمع الأفراد زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا يا زايد.